Që nga prilli vitit 2020, kjo fabrikë në Vienë të Virginias ka prodhuar maska dhe veshje të tjera mjekësore në vend të rrobave të banjës. Ndryshimi ndodhi pasi shiqet e rrobave të banjës të stilistes Karla Colletto ran me nivel 75% kur filloi pandemia. We knew we needed to start to do something. Ne dinim se duhet të bënim diçka ndryshe për të mbajtur veten në biznes. Ne u detyruam të ndërprisnim prodhimin e rrobave të banjës dhe në atë kohë ne mësuam se spitalet dhe mjekët kishin nevojë për veshje mbrojtëse, tha Lisa Roven, nën presidente e kompanisë Karla Colletto. Kompania filloi prodhimin e maskave që mund të ripërdoren disa prej tyre me nanopjesëza bakri, të cilat kanë veti antibakteriale. Ajo që e bën të veçantë këtë maskë është fakti se ajo mund të lahet deri në 30 herë. E kuptuam se procesi i prodhimit të maskës ishte i ngjashëm me atë të prodhimit të rrobave të banjës. Shumë teknika dhe materiale kishin ngjashmëri, thot stilistja e rrobave të banjës Karla Colletto. Deri më tani, kompania stilistes Karla Colletto ka prodhuar mbi 22.000 maska me materiale bakri dhe mbi 15.000 veshje për personelin mjekësor. Një shtresë veçantë rezistente ndaj ujit i lejon ato të ruajnë vetit e tyre antibakteriale edhe pas deri 30 larjesh. Duhet të shqyrtonim shumë gjëra për shkak të pandemisë. Ne duhet të riorganizonim makinerinë për të respektuar distancimin fizik dhe të gjitha udhëzimet e tjera të qendrës për kontrollin e sëmundjeve, thot stilistja Colletto. Kjo e ndihmoi atë të vazhdonte punën e biznesit të saj dhe të ndihmonte të tjerët. Sot kompania e saj punon së bashku me një numër organizatash dhe iniciativash bamirësie. Një pjesë e të ardhurave nga shitjet e maskave u jepet organizatës Fashion Girls for Humanity dhe natyrisht ne kemi iniciativën tonë të fustaneve për të cilën ne vazhdojmë të punojmë, thot zonja Colletto. Organizata jo fitimprurëse Fashion Girls for Humanity u themelua në vitin 2011 pas tërmetit shkatrimtar në Fukushima të Japonisë. Misioni i saj është mbledhja e fondeve për iniciativa humanitare dhe shërbime urgjente. Megjithatë, pas fillimit të pandemisë, të gjitha përpjekjet janë përqendruar në ofrimin e ndihmës për personelin e sektorit të shëndetësisë. Ne vendosëm të mblidhnim fonde për të ndihmuar punonjësit e fabrikës dhe më pas të udhëronim veshje mbrojtëse spitaleve dhe institucioneve mjekësore që kanë nevojë më së shumti. Prandaj erdhëm për të punuar me zonjën Colletto, thot themeluesja e organizatës Fashion Girls for Humanity, Miki Higasa. Vet Karla Colletto thot se fabrika e saj do të vazhdoj të punoj në misionin e saj humanitar dhe do të vazhdoj të prodhoj maska dhe veshje mbrojtëse për aq kohë sa nevojitet.